Me skena të forta e të qeshura pa fund, Martesa me kushte nga Dario Fo erdhi i premier në teatrin e Durrësit mbrëmjen e sejntës. Vepra në pjesën e partë të saj ka një çift ku burri dominon, burri e drejton jetën e gruas dhe pastaj Dario Foja e ndron raportin dhe pikrisht aty shpërthen drama dhe padyshim aty lind e gjithë refleksioni mbi një marrëdhënie. Është historia e një çifti që lufton me konceptin e marrëdhënieve të hapura, një temë po aq e rëndësishme sot sa kur u shkrua për herë të parë drama. Një sens apo një tjetër, publiku identifikohet me problematikat e çiftit që kemi në skenë. Barazia në çift është një nevojë e një shoqërie moderne ku ne dëshirojmë të shkojmë dhe duke pasur një prapambetje në këtë drejtim të emancipimit marrëdhënieve në çift, ne sigurisht gjendemi pastaj në situata paradoksale si kjo ku gjendet edhe çifti i faqes tonë. Ardashësi Dursaki priti plot humor, skenat me fokus dashurinë, besimin dhe pritshmëritë e një raporti në çift. Aktori bëhet pjesë e një realiteti në cilin në qofë se ngren zërin është mirë në dobi të kauzës. Dhe në këto ditë që jetojmë, ka problematik të jashtëzakonshme brenda familjes, sidomos gruaja. Jam e mrekulluar nga pritja e publiku Dursak. Është një vepër që ka shumë humor, e punuar me mirësi nga Altin Basha dhe me një partner si Gaz Gjoka. Suksesi është absolut i garantuar. Me këtë premier, shfaqja nisi rrugëtimin e saj nga Durrësi për të vijuar më pas në qytetet të tjera të vendit.